streets are on fire. I'll make you jump like you touched a live wire. Ain't no sitting down when I get in the zone. Just give me my crown, let the king take his throne. Oh, I like to groove it. He likes to groove it. Oh, you're gonna move it. You're gonna move it. Mëmëngjes, ishte dashur, mirë se erdhët në alarm, mëmëngjes pranverë. Mëmëngjes Jardi, mëmëngjes edhe për gjithë juve shikues dashur, për takohemi edhe sot ditë e premtë, po e përfundojmë javën. Në fakt këto 5 ditët e punës, sepse do jemi edhe nesër si çdo herë tjetër. Patjetër. Sa herë më në ndryshim, fakt se nga nesër do jemi live kështu komplet emisionin. Do jemi komplet, po ne gjithsesi të premten e quajmë ditë të rëndësishme për për gjithë ditë që na ndiqni, sepse më në fund do keni pushim, do jemi weekend, do marrim veften nga gjithë java që ndoshta mund të ketë qenë lodhur, e stresuar me gjithë këto lajme të fundit që na kanë ardhur shumë e lodhshme edhe psiqikisht, kështu që besoj do të keni mundësi të pushoni e të rehatoni. Po jo, në mëngjes nuk do të pushoni se do zgjoheni që ta shikoni alarmin. Gjithsesi, sot është një atmosferë ndryshe. Zakonisht e premtja është kështu me shumë qejf, me shumë argëtim sepse mezi presin të gjithë fundjavën. Por sot do të kemi shumë gjëra të cilat do të diskutojmë apo jo për ndryshe. Patjetër, Ardi, do fillojmë si çdo herë më një herë me lidhjen direkte ku në Prizren është hapur intervenimi artistik Dera 52 i autores Valtida Shukriu. Kjo vepër paraqet një derë për mes të cilës qytetarët duhet të bashkohen në aktivizimin e tyre për qytetin. Dera 52 është një derë e mikpritjes, paqes dhe dashuris mes njerëzve, po ashtu shërben edhe për ngritjen e vedijes dhe mbrojtjen e vlerave të trashëgimisë kulturore të qytetit të Prizrenit. Vetëm pas pak momentesh, shohen e kemi atje në Prizren dhe do të realizoj një intervistë me autorën e kësaj vepre, e cila do të na tregojë më shumë detaje se çka nën kupton Dera 52. Patjetër, me zipresin fakt ta kemi këtë lidhje drejt për drejt, sepse kur flitet për art gjithmonë është bukur dhe t'ja nisësh ditën pastaj më art është akoma më mirë. Por para se të shkojmë te lidha direkte, nuk e di a e keni vërejt, po ne zakonisht në hyrjet e emisionit ecim, shkojmë herë këndej. Herë andej, ndërsa sot u pozicionuam këtu. Gjeni çfarë ka ndodhur? Taram. Pranvera është shkret. Pranvera është shkret duke e ecur për pak për çafoj tokën, edhe shkreta ka mbet pa shtikël. Edhe rrin me një këmbë për momentin. Stili ri Arde. Stili ri. Ja ku je. I ku shtikla. Përmësish shumë më ngjajs. Andaj thash Arde trim këtu, derisa ta ndjekim një material ose shohen e pastaj duhet me shkumin tru. Patjetër. Po ti mund të shkosh prej tash në fakt. Nëse do. Jo, se okay. Mirë është. Mirë, rrim edhe pak. Sakrifikoj për pak momente. Këtë po e mbajmë kështu si suvenir ta kemi në studio. Sakrifica e pranverës. Mirë, na konfirmoni kur ta kemi pamjen. Sha në fakt, për jo nuk do ta kemi, dhe që kom tani me storin e parë për sot, ku do ndjekim historin e një filigrani cili ka një tradit familjare mbi 100 vjeçare në fakt, duke filluar nga stërgjyshi i tij, gjyshi, babai dhe më pas personazhit të cilin ne e kemi përzgjedhur. Ai atje ku shkuam na ka rregulluar një orë 90 vjeçare, pra imagjino, një dekadë vjetër. Dhe të shohim pak. Nëse zgaboj është fiks në Prizren, Ardi, apo jo? Është fiks në Prizren, pikërisht në Prizren, aty ku njihet edhe si qyteti i zetarisë përveç të tjerave. Që shohim se si ka shkuar e gjitha kjo. Ndjekim bashkë. Ndodhemi në Prizrenin historik. Në fakt, ky qytet përveç kësaj ka edhe gjëra të bukura, por ka edhe shumë zejtar. Njihet për këtë dhe ne kemi ardhur pikërisht këtu për të mësuar dhe për të punuar me një person i cili ka 50 vite që merret me zejtari, por po ashtu ka një traditë 100 vjeçare familjare që miret me përpunimin e orave dhe jo vetëm. Ne do shkojmë atje për të mësuar më tepër dhe për të punuar. Sot do rregullojmë një orë 80 vjeçare, kështu që hajdeni. Për
Përshëndetje zotëri Refet. Përshëndetje. A jeni mirë? Mirëserdat, si jeni ju? A jeni mirë? Faleminderit. Kënaqësi që jam këtu, sepse kam studiuar pak për historinë tuaj dhe për gjithë veprimtarinë dhe më sipas që të më mësosh diçka, edhe për punën, por edhe për historinë. Faleminderit që keni ardhur me na vizitu. Për ne është nder. A jemi gati për punë? Gati jemi për punë. Ai, me gjatë dëshirë, unë. Kjo, kjo është një orë e gjepit amerikane, është e vjetër për afërsisht 80 deri 90 vjet. Edhe një klient më ka pru, s'është në gjendje të punu, duhet me shkep, me pasru, me reparu, edhe fund me montu të, për me avancërisht. Për me avancërisht jetën. Mirë, unë jam gati, a mundet marru në zanat, për shembull, prej te, ose a mund të mësoj këtë riparimin e orëve? Po, kjo është një zanat shumë i rëndë, duhet vullnet të madhë me pas, me qenë inteligent, me pas durim të madhë, edhe nervat shumë të masit. Dhe me durimi që ka durimi. Që... Se di ma jemi, po ja nisim njërë shohim se si. Nëse duhet të ndimoj diçka, unë të rego lirisht edhe mirë. Shohim a mund të apunoj. Mirë, atëre përja fillojnë. Që që tash do të filloj me e këtë dhamzorët. Që e dhamzorët e dytë. Tash vjen pastrimi, apo? Pastrimi, po. Si bëhet kjo pastrimi? Që pastrimi me, është benzini i pastër, kerozina, edhe ose benzina që përdorët edhe në medicinë. Kjo është benzini me i pastër. Që këta janë që njerëz dhe thojnë gurë. Do të thonë ort me gur, këta janë gur të çmushëm, safir. Pasi që këto majat e dhamzorëve nuk hahen aty. Pa ato gur, ajo hahet merr lut edhe shkon me njën edhe ora ndalet. Sa kohë ju merr kjo për ta rregulluar dhe për ta sistemuar? Po, zakonisht deri 20 minuta. Unë shpresoj që më shpejt do të bëhet. Ju ja keni marrë dorën tashmë, apo jeni 50 vite? 50 vite plota me këtë punë. Na tregoni pak si kanë qenë të 50 vite, si e keni marrë zanatin? Zanatin e kom trashigu prej babës, baba ka trashigu prej gjyshit, ndërsa gjyshi prej stërgjyshit. Edhe unë jam gjenerata e 4 që e bëj këtë punë. Ka shkuar dhe me thënë familjarisht? Familjarisht, familjarisht, ta disa po. Mbi 100 vjet tradit... 133 vjet është tradita e këti zetaris familjes tonë. Si u bën djeni këj fakt? Si ka shkuar për familjen tuaj? Po, na jemi një familje shumë e vjetër këtu në Prizren, edhe ta në kohën, dhe më tonë kretë antarët e familjes, kemi qenë përkështuar edhe kemi punu këtë zënat, kemi ngellë këtë zënat. Ka qenë e vështirë gjatë këtyre periudhave ndryshme kohore, çfarë ju kanë treguar gjyshi, stërgjyshi? Jo, po, kam fillu ka vitet 1968-69, efektivisht, 1970, edhe jam regjistru edhe atje në entin për sigurim, edhe kom pas sigurimin, në më tonë 44 vjetë, punë efektive kom pas. Ka qenë një relosme, për shumë ke thënë në moment që jo, nuk mire me këtë? Jo. Prej viteve 70-a, deri vitet e 80-a, në kemi pas këtu 4 vetë kemi punu. Ka punu baba, agja, ky vlaura, metlia, edhe kemi pas shumë punë. Edhe biznesi shumë mirë ka hecë, edhe ja kemi pa hajrën këti zënat. Qash duhet, këto gurt me i ly. Ky është një vaj apostafat që zgjat shumë vite, deri në 3 vjet nuk thahet kjo. Edhe kushton shumë, shumë shtrejt është ky vaj. Cila është ora më e vjetër që e keni punuar? Ora më e vjetër, unë kam filluar me Omega, mas tjepër mi ka pas atere, Longines, Zenit, ato markat bat njohëtuna që kanë qenë. Edhe që tash, mësë u bo u ly,
Dash, për momentin jemi tu ja vendos ato... Po, dhëm zorat. Dhëm zorat. Se vendos një gjen e zezë aty kësit? Ajo e zmadon, tri herë. Tri herë e gjysë. Normal ja syni që ka shenë, kjo e zmadon tri herë e gjysë. Që është edhe kanë gjele edhe dy pjesë kryesore me i mëndu edhe ora. Edhe një 12-24 orë. 24. A vlerësohet kjo e gjitha vi njërës që riparojnë orat, që kujdesen për orat e tyre, edhe që ta vlerësohen punën të ndën futitës? Ardi, a di që thash, për para, 30-40 vite, ora ka qenë si mjetë për me matë kohën. Ndërsa që thash, unë mendoj se ora është ma shumë si aksesor. Si aksesor, po, pra nuk është jo, e mjatë vlefshmërinë që e ka parë. Jo, jo, se ora, matja orës bëhet edhe me telefon, që tash edhe me asit, veç ora është ma shumë si aksesor. Cila është ora ma e shtrejnë që t'ka rëndë punash? Pu, ora ma e shtrejnë o konë një omek, limited edition, pre Suedis një bashkombasioni në Kapru, që ka kushtu ja 50.000 euro. 50.000 euro? Po, pe shumajerit. Pre shumajerit? Kanë asit prodhu për shumajerin edhe... Ka përfundu disit e bashkombasioni? Jo, ato e kanë bo për shumajerin edhe ja 10 copa i kanë bo, në më tonë ka qenë limitet e disha. Në fund edhe sekundara në gjitët, finalja. Kjo është pjesa e fundit, apo jo? Ja, që, sekundara, dhe më tonë që shenja që po punon ora. Ardi, finalen. Kapakin me mbyll, që është të këta e kap, edhe kjo mbyllët, edhe u kry puna. Jemi në regula. Edhe ja marrë i matinë e paret. A bënd t'i marrë dhe unë i pjesë të paret? Se bërra vishë pjesën e fërë. Jo, jo, kapakin e parë. Kjo? Jo, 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 ka dy kapaka. Ka dy kapaka? Oke, këtë vetit me shtypim këtu, apo? Gati. Gati? Edhe këtë atë edhe këtë? Edhe këtë, po. E mbyllim edhe këtë? U kry. A kjo tjetra mbyllet kështot, edhe kjo qilet më ndek kështot. Me qes. Ora shtrejt është kjo. Ora shtrejt, orë 90 vjeqare. Të është dhe tre refet gati i kemi orë 90 vjeqare, që ti e punove me shumë lehtësi, ndërko që mu më duk shumë i zorshëm për ta hapi këtë. Tani, unë si breziri le temi, që u interesova për këtë puna, interesohet breziri për punimin nëse për marrin e zanatit? Shumë pak. Shumë pak. Shumë, pëse kjo është punë e rëndë. Edhe që ta shërënia, ma shumë jenë orëntu ka fakultetet. Mejren më me zanate. Edhe ku është ma asit kompetjera, sanët, programjera, sanët, edhe kanë drejtë. Në tregon një kujtimi bukur që ta kanë lënë përshemën përinderit, ose nga gjithë kjo histori 100 vjeqare që ju e keni si familje. Kujtimi mirë kanë gjithë se une jem krenar që e kom trashegu edhe një brez, se kom qenë edhe i regjistrum edhe në Fakultetin Juridik 1968, për hirë të traditës, kom bo sakrifice dhe kom lënë fakultetin edhe kom vazhdu për 50 vite. Edhe nuk pendohem, ja kom pa hajren, kom bo një shpit bukur, sanët kemi punu mirë. Do më nërën financiarisht mirë kemi kalu. Keni qënë mirë, kjo ka rështë. Qëtash më nuk është ajo punë, me qëtash mund është me mbjetu a për para, atyre kemi ujtë me fitu edhe me ndërtu dishka. Pikërish për këtë dhe të pithuna, arrin të ambash familjen me këta ardhura që vjen nga kjo? Po, une për momentin me këtë tradit edhe me renome që kom, une mujme, ama dikur i rri qëtash me qëtë pak problemusht.
Pak probleme. Sa që kret vinte una. Vinte una. Po po lipi. Ka dalë një disa njerëz dhe ne që po të ndonjë. Sa ai ai un bëta më shko ai jo. Un shko ai jo. Normal zanati vjen apo jo. Është tradita. Jo kemi nomina, nomina se baba çky ka se. Shumë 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 mjeshtër i madh ka qenë. Edhe na kemi pas edhe dragon. Apo ata dhomzor, ata dhomzor i ka bë. I ka kriju edhe ato? I ka kriju, po e ka qenë mjeshtër. Çfarë këshillat ka thënë babai ti? Po, babai këshilla më ka thënë se masi ke ngel këtu, duhesh të përkushtohesh kësaj pune, me zel, me punu, edhe më pas dëshirë, nervat e mëdhaja, edhe kime pas sukses, durimin e madh, une kret ato i këm pas. Kjetë ka ndimu bese edhe njetë, që ti ishë përgatitur jashtë kësaj pune? Jashtë, po normal. Kam qenë edhe aktivist edhe në përparti edhe kam qenë shumë vite kryetar i shoqatave në Prizren edhe çështë. Apo shuhet zejtaria në Prizren apo po mbjeton ende? Me çyk zorit, më vjen shumë keq zejtaria, sidomos filigrani, mos të shuhet. Se Prizreni, Prizreni është zanafila e filigranit në Kosovë, ndoshta edhe në Ballkan. Edhe në Shkodër ka, edhe këtu. Edhe më zhduk zeja e filigranit edhe hortarisë më katësht. Edhe një shpresoj se nuk do të zhduken. Nuk do të zhduken. Një këshill për gjithë ata të rinj ndoshta ose ata që merren me këtë punë dhe që duan të dinë diçka nga ju. Unë disa herë që kam qenë edhe në emisione të tjera gjithmonë kam thonë ata djemë të rinj që kanë prirje për me kryë fakultetin dhe ta kryën fakultetin. Ama ata që smunën me kryë fakultetin, mirë jenë të orientohen me një zanat. Se zanatin nuk le pabuk. Pasa një smunën shmë bo, ama pabuk nuk le. Ama pabuk nuk le. Kur? Kjo është një e thoshme që nga shëtë rëndë. E, qëtash, me shku në fakultet, sje për fakultet, me u pati kohë gjëna. Hinë me një zanat, edhe e kisë sigurën edhe kjo punë, për me mbjetu, jeton si super. Jeton mirë. Tisha e kia 2-3 roga i nxerë. Apo, okej, okay, hajde më mëson një zemë që ta marë zanat. E, që. Zëtëri i refet, falinderoj shumë që pranuat edhe që na treguat si mund të apërpunojmë një orë 90 vjeqare, për po ashtu për të mësuar edhe për historinë, mbi 100 vjeqare të familjes tuaj. Faleminderit edhe për mu, ka qenë knasi për televizionin e juj, besoj se ka qenë mirë edhe i kemi tregu. I kemi të regu gjitha. Të resiku se një tradit në Prizren. Pa tjetër. Faleminderit shumë edhe një. Faleminderit edhe juve. Faleminderit ju. Kthyer në studio, si që thamë më herët, Shahën e kemi drejt për drejt nga Prizreni, kështu që ja kalojmë një herë fjalën. Shaha, përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi për ju në studio, mirëmëngjesi edhe për gjithë meqtarëmet. Ashtu pranë vera si që paralajmërove dhe te, unë sot bashkë me Atletikun gjendemi në qytetin e Prizrenit. E këto bashkë me ne është dhe një mike ynja, cila du të na flasë për instalacionin Dera 52, e cili është hapur këtë të shtunë. Dhe për gjithë shka tjetër informacione më detajiste, dhe të të sigurisht du të na japë Valtida, e cila vetë se e ka kriju këtë instalacion. Mirë më gjithë si Mirë më gjithë dhe mirë se erdhët pranë derës, mikë pritë se derës 52. Dhe të regova që të shtunën vetë se është hap instalacioni. Të regona si e pretin qytetarët e Prizrenit dhe jo vetëm? Shumë mirë, ka qenë një emocion të e për i mirë, për dhe sa kom punu gjatë një muja e punë në teren. Gjdo ditë kom pas takime këtu, janë dalë, kanë pytë, qka ka me ndollë, qka është kjo derë, ku marë informacione, ku marë për tynve zakonet, traditat, jena diskutu, qka ka ndollë në dyrët e tradicionalet vjetra qytetit Prizrenit. Me qenë se qytetarët cilë kanë qenë këtu, të kanë pytë, të regëna për gjitha ata shikus tonë që janë duke na shiku për mes ekranit. Qëfar më banë në vetë dhe të kjo instalacion? Cilë është qëllimi këti instalacion? Dera 52 ka ardhë si rezultati punës time për 2017-ës në revoltën time për shkatrimin e
shtëpive të vjetra të shtetit Prizrenit. Dua të ricekit dhe të rikujtoj që në një periull nga viti 2014-2013 dhe në vitin 2016-2017, Prizreni ka hup shumë shtëpi të vjetra, rreth 200, supozohet të janë 233 numri i tyre. Gjë që shpirtin tim ma kanë ngarku, edhe ka qenë shumë e vështirë me shetit në atë kone për qytet edhe me patu shkaktru këto shtëpi. Kështu që unë e vendosa ta kthej si pjesë të artit edhe besoj që përmes artit ngritet vedia e qytetarve për mbrojtje të këtyre vlerave të shtëpive të vjetra qytetit Prizrenit. Në qenë se po e përmendë të thëtë edhe vedie në qytetarve, një gjëtë cilën sigurisht duhet me e cikë, është se qysh ditën e parë, kur veç është vendosë dhe thëtë kjo instalacion, disa qytetarë kanë tentu edhe me dëmtu. Sa është prekse për juve, përshkak se ju jeni ajo e cila vece keni vendosë këtë instalacion? Po, zakonisht arti publik nuk është kjo ka qenë e pranishme dhe është befasuse në qytetin e Prizrenit. Gjithë kanë bot një instalacion publik, kur vendoset në hapësir publike, personi që realizan apo artisti duhet me parapa edhe këtë pjesë. Do të thotë shkatrimet e këtynve veprave artistike ndodhin në çdo vend të botës. Mirë po, unë isha e pregaditun edhe ndodhë njerës të cilët nuk janë më shiru, nuk e kanë përkra mundën me qenë, ose edhe krejt, dhe më thonë, pa ndo një shkak, pa ndo një arsye ka mujt me damtu, natën vonë është konstatu që ka pas paka shumë, për fatë mirë dira nuk o damtu, dhe kena mujt me rikësy edhe me njëherë të nesërmën kemi intervenu me mjeshtrin edhe është këthy në gjendjen e vetë si që ka qenë në hapja. Gjatë bisedës që e patëm e ashtë takamirave, më tregove që edhe kjo arkitektura, nëse mundemi me thonë, e kësaj dere gjithë shka është tentu me qenë e të kaluarës. Sa ju ka morë kodë dhe të përgaditja e kësaj? Po, ko ka marrë diku rreth një viti, unë e vitin e kaluam, jëmë pregadit edhe jëmë mundu me kërku idem edhe ato qka dëshiraj. Ideja filestare ka qenë diçka e përzime mes tepër bashkohorës edhe dvjetrës. Në fillim ka menu me vendos një kornizë tepër urbane, e cila e tregon periullën e ardhshme, edhe dere në mesë. Mirë po, hapsirat që mi ofraj ke qytete, ajo ide nuk mund të përshtate edhe vendosa dhe heka dorë. Pas një kohë, dikurët të të muje, fatmirësisht kam takuar një arhitekt, i cili shumë me përgjithësi Veroni ka punu edhe ma ka lecu pjesën e shumë procesëve të punës. Me to jemi ullë, kom vendosë me bo pjesë tradicionale të shpisë dhe një momente kom menu, kom thonë, pëse mos me shkëput një pjesë veç dhe derës nga shtëpia e vjetër e Prizrenit dhe ta vendosë atë si është. Kanë qenë opcione diku të vendosë në fillim në tre hyrje të Prizrenit, tre dyrë të vjetra, për t'i uruar të gjithë vizitorët udhëtarët që vinë nga tre antë në qytet Prizrenit, po nuk arritëm me pas hapsirë të përshtatshëm. Edhe në anën tjetër, financimi material, do të thotë, i bugjetit ke aqë sa për ta krijuar vetëm një derë. Me qenë se e përmendë dhe dhe që qysh prej vitit 2017 vetë se merësh me gjetjen dhe me rujtjen e dyerve të tila dhe jo vetëm, a dhe të vazhdoj Valtida ende dhe thotë këtë pasion që e ka? Po, unë do të vazhdoj aktivizmin tim bi mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Jam mëse e lumtur që qytetarët e Prizrenit e kanë përkra dhe janë mishëru me këtë idenë time dhe janë duke e vlerësuar sepse dera për pos shumë vlerave që i ka në aspektin e trashëgimisë kulturore, ajo i rikujton ka një memorje kolektive, një kujtesë që i këthen njerës të shumë aherët edhe i kujton
pjesën shpirtërore të trashëgimisë kulturore të shtetit Prizrenit. Unë do të vazhdoj me shumë kënaqësi, edhe më e bukur e kësaj është shumë qytetarë të Prizrenit janë duke më përkrah, edhe po mundohemi tani jo si valtit, jo si individ që isha, po tani do bëhemi një grup edhe do vazhdojmë ashtu. Të shpresoj shumë, po të falenderoj shumë që këtë mëngjes, edhe pse pak ftohtë, pasi që pjesa e lumit këto e sjella të freskinë, faleminderit shumë që gjejtë kohën, po i ftohem edhe njëherë gjithë shikuesit edhe gjithë shqetërorët, jo vetëm rrethit Prizrenit, po gjithë Kosovës, cilët vinë edhe vizitojnë Prizrenin, e janë edhe tek dera 52. Po, tek dera 52, le të fotografohen edhe le ta shënjojnë profilin Prizrendors and Windows në Instagram dhe Facebook. Faleminderit shumë Valtida. Ordi dhe pranvera. Unë po kaloj linjën tek ju në studio, ndërsa ne shihemi pas pak. Faleminderit shumë Shoha, ndërkatë që pas kësaj lidhje direkte siç do herë tashmë. Qohemi edhe thrasemi dhe e mirën këtu, po më na tregu më shumë se si do t'i kemi temperatura gjatë tyre ditve, dje edhe sot e kemi fillu ditën me surpriza, kështu me reshjet mbarbore. Me borë, gjithmonë qohemi se si janë, se si janë... E këto dhe mirën, e mira, përshëndetje. Hajde, e mirë. Mirë, si jeti, si ja kënisë më gjithën. Me këtë borë, me këto reshje, mirë, po mundohemi sa një mëngjes veç me flajt, ku me najtë mbrana, nxat, po kjo javë, kështu shto. Kështu ka që, me fto. Edhe vikendi? Jo, vikendi parashijet me konë pak ma stabil, por për sëri prezentet masat e ftota, erore, kështu që nuk ka nëjë farë stabilitetit, jashtë zakonë që më prej kësa i gjendjes aktuale tash, po qa me bo, duhet me më pajtu me këtë matë. Definitivisht, unë ndryshem kohën, kështë që kjo është situatë tani, si dhe tjetë modin në vazhdim? Kjo javë ka qenë kryesisht pra e mbizotruar nga masat e ftohta ajrore, nga vranësirat, por qysh duke filluar prej ditës së djeshme jemi përballë me një matë shumë të ftohtë edhe rreshje të ashpra atmosferike që nuk janë në parapa edhe deri në këtë masë. E kështu duke pasur një klim tipike dimrore deri më tani edhe kështu ndoshta do vazhdoj edhe deri nga fillimi i javës tjetër siç e kam cekur edhe dje. Një mat i ftohtë do të mbizotroj sot pra siç po shihet dita e mirë shihet në mëngjes, por sot nuk ishte edhe aq e mirë. Minimalja do të shënohet në Prishtinë me minus 10 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të jetë në Pejë me 2 gradë Celsius. Ndërkaq ne po kalojmë paksa edhe tek rajoni i Shqipërisë ku edhe atje nuk pritet të ketë një mat edhe aq të dëshiruar. Masat e ftohta ajrore janë kryesisht prezente. Minimalën e mbajnë Korça me minus 13 gradë Celsius, ndërsa maksimalën e mbajnë Tirana me 12 gradë Celsius. E sa i përket edhe rajonit të Maqedonisë Veriut, edhe atje kemi rënje të temperaturave dhe vranësira. Mund të them një rënje e konsiderueshme e temperaturave, sidomos gjatë orëve të pasdites. Minimalja do të jetë në Tetovë me minus 10 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të jetë në Shkopë me 6 gradë Celsius. E tani po kalojmë pak sa edhe të kontinenti Europës, ku nuk parashihet të ketë stabilitet të kushteve atmosferike, kushtu rrymat e ftohta ajrore që po vinë nga Rusia, po vazhdojnë të dominojnë edhe po prekin edhe kontinentin tonë, ndërka që edhe pjesën balkanike. Minimalin pra do të mbaj Varshava me minus 13 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të shënohet në Romë me 14 gradë. Ardi dhe pranvera, ka që kisha unë për këtë pjesën e ftohtë të motit. E ne shikues do të shihemi pas pak për lojën shpërblyese, ku do t'jem këtu prap në orën 8:35. Faleminderit shumë Elena për këtë informacione. Ne do shihemi pas pak, ndërka që do ndjekim pak pamjet e Prishtinës pa komentin tonë dhe kthehemi me të ftuarit e parë për sot.
Ja ku jemi kthyre, siç e thash, do vazhdojmë të ftuarit e parë për sot, do ndalemi në fakt tek një projekt i cili ka gjenezën pikërisht këtu në Kolegjin AB, ku studentët e Fakultetit të Gjuhës Angleze tashmë japin kontributin e tyre profesional në programin Anglishtja nga unë te te, prej të cilit përfitojnë shërbimin falas në të mësuarit e gjuhës angleze 100 fëmijë të SOS fshatit në Prishtinë. Për të folur më tepër rreth këtij projekti, por edhe se si zhvillohet dhe si ka ndikuar, ne do të kemi në studio koordinatorin e projektit, Nima Andreshaj, dhe studentet Njomza Ajrizi dhe Erlet Morina. Mirë se vini. Mirë se vini. Mirëmëngjes për juve, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se gjetëm. Kënaqësi që ju kemi këtu sot. Si e fillu fillimisht ditën? Mirë shumë, e bukur. E bukur dhe meritëm, apo jo? Po, pak po, se dia u ka pak po. Pak po, me mëngjes, gjithsesi. Unë ashtu kështu edhe jam përsëri shumë i hershëm. Kështu që se kam probleme. Se ke pas problem. Po, edhe studentët besoj se keni problem, se jeni mësuar me këtë orar. Dhe pastaj kur po flasim për gjërat bukura, për projektet bukura ashtu siç e keni ndërmarr ju edhe po e bëni bashkarisht, energjia vjen akoma më tepër. Na tregoni pak për këtë projekt, si është konceptuar edhe si do të vazhdojë. Unë si koordinatori i projektit, domthonë ka një kohë gjatë që mi përfshim në Fakultetin e Gjuhës Angleze. Edhe normalisht që në kuadër planit vjetor, kemi edhe këtu aktivitetet ekstrakurrikulare që më kështu. Ndërkohë zhvillohen këto gjëra ndryshme, dalin kërkesa, nevoja ndryshme, po kësaj radhe, për shkak të këtij projekti, na e kemi synuar pak a shumë një kategori pak më të ndihshme të shoqërisë, do thotë janë fëmijët që vijnë pe kryesisht pe raste sociale, të cilët e morën këtë shërbim tek SOS fshati. Edhe na kemi projektin e kemi bërë përmes edhe studentave tonë, pra këta studenta diku në muaj e gjys, i morën trajnimet bazike, në mësimdhënie tek fakulteti jonë. Unë jam realisht trajneri në këtë rast. Edhe pas këtij trajnimi, domethënë në muaj e gjys, na jemi të gatshëm bashkë me mesosin, shkojmë me studentat tonë atje dhe i ofrojmë shërbimet tona që janë falas, kuptohet për kategoritë të tilla. Edhe ndërkohë po ashtu monitorohet si proces, përgjithsisht bashkëpunim edhe me studentat. Qëllimi po ashtu kjo është. Unë e kisha qujtë si win-win situation për krejt palet të përfshim që janë këtu. Për shkak se edhe ata përfitojnë, po edhe na, ka për njëve shumë rëndësi studentat tonë, më thonë të këshynë paka shumë atë tregun e punë, që si shkon kjo. Është një përvoj edhe për vajzat në këtë rast, apo ja? Po. Vajza ju si gjendet në këtë projekt? Ka qenë një projekt me të vërtejt shumë, me një vend shumë special për neve, për arsye se, si që përmendi dhe profi, është një kategori më ndryshe e shoqërisë tonë. Si që tregoj profi, kemi marrë një trajnim afër 6 javor për këtë punë dhe kemi fillu atje, ka qenë për moshat të ndryshme nga klasë e para, që janë dikon afër 6 vjeç dhe i në moshën 15 vjeqare, dhe është një eksperiencë shumë e mirë për neve, sepse edhe ne përgaditemi për të ardhmen dhe shofëmi vete se a jemi për mësim dhenje, për shambull. Gjithashtu, si që cikve dhe profe, për moshat të ndryshme edhe është duhet të jemi edhe më të pregaditëm se për shambull nuk janë moshat njëjta që të kriot një mësim dhenje e njëjt për gjithë, mirë po duhet të kemi edhe një qasje të ndryshme për të gjithë në zënësit atë. Personalisht të dyjat, me cilat mosha jeni marë më shumë? Unë personalisht jam marrë me moshat më të vogla, moshën prej 6 deri në 10 vjetë. Gjithashtu edhe për mua është një eksperiencë shumë e veçantë, përshka këse që ciku edhe profi është një eksperiencë që ka një rol shumë pozitiv, jo vetëm në eksperiencën tonë si në sindenje, për kemi mundësin edhe me kontribu në komunitet dhe mi undimu këty në fëmive të cilët veçanërisht kanë shumë nevoj për këtë.
Profi, po drejtojmë edhe unë me profi. Merë shumia sa i citu më një vaksaj. Se deri tani unë jote si koordinatori i kësaj, me që jemi për këtë temë, për gjithsesi unë po drejtojmë me profi. Si ka qenë puna me studentet edhe po ashtu me që vajzat e potencuan që ka qenë le themi moshat të ndryshme fëmijë që po ashtu duhet përgatitën për nivele të ndryshme apo jo. Po, si ka shkuar këtë punë? Na kryesisht studentët e vitit të tretë realisht i ftojmë si grup për shkak dhe bëjmë një lloj debati të hapun. Edhe dalin voluntarisht studentët, zakonisht janë 3-40 studentë për vit që i morëm na. Ky është viti i tretë rrafëzi realisht që merrem me këtë projekt na. Edhe sfida kryesore patjetër që mbetet vetëm si mdhënia me kategori të tilla, për shkak se quhet në anglisht differentiation in teaching, pak a shumë si mdhënia me llojshmëri të ndryshëm brenda për brenda grupit, është sfidë në vetë, për shkak se duhet të kemi gjerë një afru secili. Jo, për shtat pak a shumë gjë. Patjetër edhe më uni secili sfidu mjaftueshëm se ka, për shembull, domthonë sot në këtë botë, mund të thonë dikujt që të vjen me zero anglisht, për shembull, klasë është e pamundur, madje fëmia më i vogël i mundshëm. E të befasojnë qëfar gjeni ka herë janë, po kategoritë të tila paka shumë nuk janë në pozicion që kanë morë këtu shërbimin që të farforme, edhe pse ja mësë mi ofru edhe mësë po këtë të rast. Po pëse që edhe për juve si profesor, ka qenë knacimi po studentët e juj në rolin e mësë në vëndësit? Gjithmonë, pa tjetër, po një mësa ma herët e ceku që ka shumë rëndësinë është ta me pa paka shumë brumin e vetë se cili, me testu vetë vetën, a thua ashti, qëka unë du me bon. Mënoj se cili në një punë që e merë përsi për, nëse dërë më koni sukses shumë, you have to love it, too simple. E duhet me mesinu shumë me gjithë vetë vetën në fakt, ashti qëka unë du me bon, se jo, kërët kemë përfëndu tilë, pa pikë dushit. E patën këndjenë vajzat, e patët këndjenë gjatë kësaj përvoje, doni ta bënit këtë punë edhe në darmen? Po, unë për veti e gjej vetën shumë të këmësim dënja, për arsye se gjatë gjithë jetës i kom dashtë fëmijët shumë, edhe është shumë e rëndësishme për ata që në të ardhmen kemi shpërnda diçka, mi jep dikujt një huri për një lamit caktume. Kërë që për mu ka qenë, e kom gjejt vetën shumë edhe më ka pëlqyr shumë. Një mëza po, definitivisht. Gjithashtu edhe për mu shumë, sepse prej që një pej fëmiri se kom dashtë shumë këtë profesion, edhe tash që fillum paka shumë me praktiku. Po, me praktiku, një ndjenë shumë e mirë. Si kanë qenë reagimet e fëmijëve, të regom një, sa kanë qenë ata bashkëpunus me juve, dhe sa kanë mirë pritë këtë mundësi? Fëmijët në sos fshatin kanë qenë shumë të mirë, onë muna me thonë që kanë qenë edhe shumë qetë, edhe shumë i këpërëtës për neve. Ata na kanë pritë, kur thojmë, me duar hapën, edhe jemi ndjesë, me thonë, si kun shpitona atë për arsye se ata kanë qenë shumë të dashëm për neve, edhe na kanë mirë pritë shumë mirë. E leta besën njëta, për jo sepse ju të dyja keni qenë në njëtën kohë. Profesi ka shkuar bashkëpunimi me sos fshati në përgjithsi, prej fillimi deri më tani duke qenë se është viti tretë, që e bënë? Po, fakti që është viti tretë, ma marmene që është shumë i suksesëm, edhe gjdo vit ka në erisi, për shkak se edhe realisht si proces, na mësojmë proces, është e pa mundë me pasti për shkak hapën e partë njëtë si e ki dytin edhe tretin. Edhe i falenderoj shumë realisht për bashkëpunimin që na ka nëfru, adha ata për morin që ka dojnë edhe na që ka për na interesonë me dhe që jemi që super të knoqen, po gjithmonë se cili proces e ka një sfit saktu me dhe vetra din, me nejte nënve dhja jonë ka gjithmonë diqka, dhe që nështë ta ma vunë e rishikoj me shtu, me rrath. Sa zgjatë si projekt? 3 muje gjysë, realisht na i përshtatëm shumë me, si është viti akademik në shkollë që shekam, njëjtë edhe na, nuk dojmë një prek pushime. Po, fix, nuk dojmë një prek pushime që i kanë fëmija realisht, deri në fund qëshorit, ashtu, gjdo të shtune realisht, se përmenë është të maherë. Po, gjdo të shtune na i përshtatëm si pasarar që i kanë, gjdo të shtune vinë fëmija në sësë shatën, i kanë ambientit të tyni, i kemë një 4-5 klasës që shfëtëzojmë, shumë të përshtatëshme. Deri më tani kam përvecuar gjonë anglese, si janë me këtë procesin? Për moshat e vogla që kemi punu me ta, e kanë përvecu anglishtën gojja mirë, nuk kemi pas problem për gjërat elementare me ta, kanë qenë shumë të mirë. Kanë qenë mirë, apo ja. Normalisht, mosha më e rritur pa ka shumë, ka më te për aksese dhe në internet edhe ka më të letë për t'i mësuar, apo ja. Me gjithë se na jemi krejt në fillim, e për ata është kogja problem më përgjigjë qëto ma saksisht, edhe të shuem që si rjedh, po edhe vitin e kalumë, kemë përvujet ma hershme, këtu nuk i kanë, po one po, pa tjetër, edhe
Nuk është shumë problem me fëmijë të arrit rezultate, unë mendoj që mjafton edhe fëmia vetë shohin e akijes, si seriozisht ato çka don me bëvë ta patjetër, po kjo që është kategori që nuk është edhe asë lehtë me fëmijët, ëh, se del ndonjë edhe të surprizon që ndoshta ai ditë ose ende që rrin aty në një moment bllokosh. Ku me gjet në postil, pa pikë dyshim edhe mendoj që janë ka laramënit shumë të jo pak që e kanë sfidën. Ndërkohë sa i përket studentëve, sa studentë janë bërë pjesë e këtij projekti dhe çdo vit janë studentë të rinj apo që bëhen pjesë. Prej 30 deri në 40 studentë përfshijmë çdo vit. Përderisa nxënësa janë diku në 100 nxënësa përfshijmë në projekt. A shtritur dëshira edhe e studentëve për të bërë pjesë, domethënë nga viti në vit besë ka më tepër rritje të interesuarish numri të cilëve duan që të jenë pjesë e këtij projekti dhe të japin kontributin e tyre. Aq shumë është rritë dëshira sa që na bën për brenda një klase, për shembull kemi deri në 4 mësuesa të përfshirë. Që janë aty në klasë ndonjë prej 10 deri në 13 nxënësa në vend. Mund me bëhet edhe me radhë që sen ose për shembull 3 mësuesa sot, një është pak a shumë quhet si the leader of the day. E tjerë asistojnë forma caktuar diku minimum me kështu. Kështu që kemi me bollek në këtë. Do të keni problem pastaj ti ndani. Kështu si ka nisur. Ka si në gjithmonë, patjetër, po jemi në rregull edhe ne. Patjetër. Ju vaza do e ripërsërisnit edhe pse në fakt vitin tjetër ka të tjerë, po padyshim të shumë dëshirë të përsërisni këtë nëse ju ofrohet sërish mundësia. Ende s'ka mbaruar, po e pyesim përgjithësi. Po padyshim. Mirë. Ky projekt do zgjasë shumë apo jo? Duke qenë se ka qenë i suksesshëm dhe i mirë, qëllim mirë për 3 vite, besoj plani është të shkojë sa më gjatë apo jo, profi? Patjetër, unë mendoj se secili person apo edhe institucion me vëllëna të mirë në Kosovë ki ku e shprej nëse të danë dhe ki interesim. Ka pafëndësisht sferën këtë shoqërin tonë që mundi, sidomos kategorit e tila, pse që është gjithmonë knatësi kur e vrejnë efektin tënë të dikush. Në është e pamatshme që kjo të nivelli knatësi. Pa tjetër. Neve në mbeti të jurojmë shumë suksese, pa dëshimë që me qenë se është dhe viti i tret, gjithë qka po pëse që ka më shku mirë, është diçka që është mirë pritë edhe është përqafu edhe nga fëmijet, po edhe nga ju si staf që e kry një punën, kështë që falimderit që ishit sot me ne këtu dhe ndatë me ne këtu detajt. Falimderit e ju. Falimderit shumë. Kemi me disa diskutime që do i vëmë në ardhin këtu studio. Mirë, ja ku jemi sërish në studio dhe si që ta pranvera do të bëjmë disa diskutime. Në fakt, do të shohim disa fotografi që në gjuhën e internetit, gjuhën memes, që kanë shpërthyer këtë ditë, duke
ardhur nga këto reagimet edhe rritjet në fakt e çmimit së naftës, mimsat, interneti nuk fal as në situata serioze, gjithmonë ka fotografi, gjithmonë ka ironi, gjithmonë ka humor, kështu që pranverse të bashkëm. Biles, biles, janë shumë kreativ shqiptarët, e shohin në rrjetet sociale, po patjetër Ali. Definitivisht, si në fotografi, në komente, gjithmonë janë kreativ për këtë pjesë, ne do drejtohemi tek ekrani jon aty. Arti, ti ke përzim, kështu që të shohim me rallë, kështu edhe i diskutojmë disa për tyre, kryesisht kanë bëjnë me vajen, me rritjen e çmimit të vajet, kështu që të shohim një nga një. Mirë, kjo është, në fakt është një fotografi që është edhe Elon Musk aty nëse janë njëra tjetrën afër, pra, gjithë e dim që Elon Musk është po mundohet që ta kolonizojë Marsin, ndërsa është një fotografi që shikon kështu raketën duke u nisur, ndërkohë që ne kemi këto raketat edhe këto fotografit. Një tjetër memes që ka dalë. Vaji 3.50 euro, ndërkohë inspektorat janë duke fjetur. Janë në gjumin e tyre më të thellë, si pas fotografisë gjithmonë. Ok, shkojmë me tjetërën. Mbrëm ka pas dënime tash pra Ardi. Po, mbrëm ka reaguar. Urime shtrejntimi i naftës. Edhe kjo një tjetër. Zakonisht janë këto urime të tortave që po bëjmë buj gjithmonë dhe pse edhe këtë rast kemi kështu për të festuar, le të themi. Kjo po besoj për qytetarët shkon si ëmbëlsira. Vazhdojmë edhe me problemin e naftës. Në qoftë se drejtohesh tek një pomp benzini, urdhëro, jo faleminderit. Kur jemi tek kjo, Ardi, kur jemi tek kjo, nuk e di se a e ke pa, është një video që e ka realizuar Artan Thoqi, që është gjali i legjendës së humorit të Ndjerit Simës, i cili e ka realizuar me makinë duke shkuar në një pomp të benzinës, edhe i merr erë naftës edhe ja jap 10 euro. Edhe ajo ka qeshur. Si kanë ardhur kohët vetëm erti, marrish edhe je në rregull. Vazhdo me tjetrën. Hajde. Pompat e benzinës të mërzi që po rritë të qmimi naftës, ndërkohë që po qajnë me lotë krokodili dhe me para. Po fshin lotët me para. Po fshin lotët me para. Shumë përnëzitur. Ku jemi? Kemi tjetër foto, vazhdo me tjetër se ke... Tani më në përklabe nuk do ketë shampajnë e kështu që arjan këto, moet, po do të ketë vaj moet, sepse është gjëja më e shtrenjtë për momentin, dhe më e kërkuar, kështu që gjitha ta që duan të tregojnë pak për vetën, kështu që jeni cool, jeni ato që e zëtrojnë klabin. Ja ku e kemi. Parëmendoja Ardi në Kosovë me qenë në qmimi i vajet më i shtrenjtë në botë. Imaginom. Është ndje kjo nga kryeministri, veç çfarë mendoje? Imaginom. Një shtet i vogël me 2 milion banor, në Ballkan me... Po përrat, moeti tash po zëvëncot me vaj. Viti 2050, në atë komi a qitë kërët 10 litra naft, tje konë bës. Janë gjithmonë të histori që shikohen, do më thënë në të ardhë, si që imi mësuar ne me këtë mabete në kohën time, edhe ne kur të bëhemi në kohën e këtyre, dhe tjetë këshu situata. Vazhdo me tjetërën, nafti veç po rritet, projektet e reja nga qytetarët, duke qënë se makinat po dalin jashtë përdorimit, njërzit po e rikthehen metodave të vjetra, si gjiro me kuaj, karroca, dhe këtu është një parkingu për kalin kushdo që e merë. Si mjet transportit, si mjet transportit. Kopsht. Unë të anditin të i këshyrë pompa të i rritë qmimet. Nërko që vetë s'ka vetur, rrinë e shion. Êshtë bo si film Ardi tash kjo. Definitivisht. Edhe tash ështu kuriositetit të qytetarët, sa e kalojmë të këpombat, gjithësysh nalën me këqyrë qmime njëherë. Që ndoshta kur se kam po ma herët atë shpesh, po kësa herë kanë ndryshu. Mirë, vazhdojmë me... Kishe se si të mungon të një gjë me Gjakovën, na falë një Gjakova, na falë një Gjakovar, një automjet në Gjakovë i bje të fikët pasi pa që i në autës. E kemi Arjani në shkreti cilit taksirat do s'do e fokuson. U idhnu Arjani, e la kamerën. Mirë, vazhdojmë, po se ka problem Arjani se shkon me një vaj mojet aty edhe. Kur gjo Putinit, qka ishë zejtine?
Ok, mirë, Putini bën luft këndej Zejtini apo vaj, bën luft këndej nga ana tjetër. Ah, kjo është ajo që unë me foton jam. E parë atje. Se po thosha unë me Elon Muskun. Mirë, vazhdo me tjetër. Çfarë ngjyre mor iPhone-in, ngjyrë vaji, hehehe. Në fakt, duke qenë se iPhone-i është një nga produktet më shtrenjta, edhe vaji po ashtu po bëhet, dhe është bërë kjo paralelja e vajit. Vazhdo me një tjetër, a kemi më fotografi? Kemi edhe disa. Kemi sa të duash, Minca. Vezë 4 euro, sume tjetër veç më rakullu që vetë. Dhe këtë kam qenë shumët. Hajde voj, hajde nofta, më kur është trajtume dhe vezët, s'po ata koment kërë pasha të fotografin. Zdim, zdim, zdim. I jepi fotën tjetër. Unë të bërtit për çmimet naftës, a i punëtorin pumë që s'ka kur gjë ndorë. Ndodhe dhe kjo në fakt se punëtorit i shkretë. Si japin urdhrat, ashtu vazhdojnë. Si janë ata që vendosin për çmimet. Si janë ata që vendosin për çmimet. Vazhdojmë me tjetrën. Albanian mom when they see the price of oil has risen. Nëna shqiptare, kur shohin se është rritë çmimi i vajet. Nuk ishte se si mungon të një mirë me Fifin. Me gjithë respektin për Fifin. Vazhdojmë me tjetrën. Okej. Edhe kjo foto që përqarkullon gjithandej në rrjet, shtentimin aftës, qytetarët, mjeli, edhe rryma që duket se u harrua, u harru ki mua be që rryma u shtrejntue, u rriqmim e tjerë, tash kemi halë tjera, kemi shtentimin aftës. Po ka treja, ojtë shumë shpeshe, për ju fokuse atyre temave të më pashme. Definitivisht, për atë kam betur edhe aty poshtë, poshtë të gjani. Hajde t'lagi me zejtin. T'lagi me zejtin, dhe më thonë, getë gjizje ka t'lagi me shampajnë, po më shtrejnë t'vaj se sa shampanja në këtë rast. Kemi edhe t'fundit, me pas me ble një cister në pandemi, sot i kish me pas ble një cister në pandemi, sot i kish e tre herë pare të tua. Një tjetër mimë që qarkullon këtu, dhe më thëmë. Nuk ka tjera, kjo është e fundit ardi për sëtë. Mirë, duhet me i cekur që disa nga këto mimë si kemi marrë nga faqa Cool & Fresh Magazine, që është shumë e njohur për këto, Jokes of Albania, po ashtu edhe Breaking Bad Kosovo, kështu diçka disa faqe të cilët merën me këto punë, kështu që falimderi shumë, kjo ishte pjesa e mimë. Si të qoftë ardi gjatë mbrëmjes së djeshme, kemi pas lajmet mira, pasi që edhe shoqatat, në fakt edhe disa biznese, pra që merën me punën e derivateve, kanë lërmu së çmimet që nga mbrëmja e djeshme, pra ka nisë me ullë, përshka këtë ndryshimeve që dashme janë bo. Në anën tjetër edhe inspektoriatik është aktivizu mbrëmjene e djeshme, pa ashtu janë dënu disa biznese me një shumë të madhe, përshka këse janë gjetë rrëth 100.000 litra vaj që i kanë pasë në përdepët të tyre, ndërko që një farforme i kanë mashtru qëtëtarë duke thënë se nuk ka në stok. Gjithësëse, po besoj që edhe gjatë ditës sotme do të ketë ndryshime si në çmimin e vajet, në çmimin e vezve, në çmimin e naftës, e shpresojmë pastaj edhe në çmimin e rrymës. Pa tjetër, vetëm mos ketë rritje tjera të pastaj regulon edhe falin. Mirë, kjo ishte pak pjesa humoristike e kësaj gjithë situatës, sepse si që thamë është preja që interneti nuk falë, qëfar do që ndodhë e kanë nga një mimës edhe nga një situatë humoria apo ironie këtu në vend. Dhe tani ne do qkojme me pak marketing për të këtyrë më pas me edicionin e lajmeve të orës 8.